të ndeshjeve partizane, dy gëzime në një ditë, ndoshta për të fituar në fitore? Do ishte gjaja më e bukur, normal. Fitoria do ishte një dhuratë e bukur për mua. A tre pikë që do na vlen shumë që për ecurin më për mes më përpara. A është kënjë nga momentet të të një karierës të tuaj, që po kalera aktorisht në Vlaznin? Ka pas, do më dhonë, neshjet mira, normalisht, shpresoj që vazhdoj të kemë rritje prapë ma shumë, të mundohem me një mu ekipin shumë ma shumë, do shojmë në vazhdimësi. Keni përballë Partizanin, ku keni kaluar jo pak momentet mira në këtë skuadër, pa dyshim, jo pak emocione. Normalisht, kam kalu 3 vite, pa më vërsi se ka pas në është edhe momente që nuk kam kënë lojtarë formacionit, por çdo gjë janë 3 vite, janë shumë dhe pak emocione ka, por gjithsesi futbolli jam këthy në qytetin tem, dhe normalisht dhe du që me fitu çdo gjë me qytetin tem. Sa shansi ka Vllaznia për fituar nesër? Është me favoritën? Normalisht. Vllaznia ka një ekip mirë, pa më vërsi se nështë në shumë neshe këna lanë disa pikë, por besoj se ekipi arritë shumë dhe vazhdojmë që kena me vazhdu, besoj që kena me esë shumë për para. Ku shikoni Vllaznin në fund të vitit? Kësë mund të them, sepse nuk i dihet futbolli, donë dhe shumë fatë, por me ekipin që kena besoj se mund tjetë në ekipit pretendent kërësorë. Diferenca me Tiranën ju frikson pak sa se patet mundësi dhe ta ngushtoni për sërish në rrejtë? Zbesoj, sepse ka kohë, ka ndeshje shumë, gjitho kush ka më pas hulucinacionet e veta dhe do shojmë. Një mesazh për tifozët, për tishtë e interes? Normalisht, presim sa më shumë dhe besoj se do jenë të shumë dhe isha dhe do dalim me fitore.